Nga 16 djetori, qytetarët të cilët nuk i ka registruar veturat në RKS Republika Kosovës nuk do të lejohet të qarkullojnë në teritorin e Kosovës me veturat që mbajnë targat ma akronime serbe e që shteti i konsideron ilegale. Këtë të premë të shënohet dida e fundit që të gjithë pronarët me targa si KM, PR, PZ, DE dhe UR e të tjera të i kthejnë ato në targa të Republikës Kosovës, konfirmoj për Radion Evropa e Lirë Nora Fetoshi, zëdhënse në Ministrinë e Punve të Brendshme. Pas përfundimit të këtia fati, pra pas datës 15 djetor, qytetarët do të cilët nuk i registrojnë veturat e tyre edhe pas vendimit të përcaktuar nga qeveria e Republikës Kosovës, do të logaritën si pronar të veturave të paregistruara dhe veturat e tyre nuk do të lejohen të i qarkullojnë në teritorin e Republikës Kosovës, duke përfshirë këtu edhe pikalimet kufitare, ashtu si shparashe edhe legislacioni në fuqi. Automjetet do të ndalojnë nga policia trafiku të rgorë, dhe do të gjo për kundra vajti në trafik dhe tabela do t'i lërgojnë automjetit, dërsa nëse njëta vetur do të haset për sërin i qarkullim, ajo vetur do të konfiskohet ta fetoshi. A fati për konvertimin e targave do e të duaj të përfundon të më një djetor, por qeveria e Kosovës e kishtë e zgjatru atë edhe për 15 dit pas ishin vrejtu rath të gjata për para qendrave për registrim. Targat këmë dhe makronimet të tira serbe për qytetet e Kosovës janë lëshuar nga autoritetet serbe dhe konsiderohen të palishme nga autoritetet në Kosovë. Se pas qeverisë Kosovës, nga një nëntori dheri më 4 në djetor, 3.405 qytetarë kanë konvertuar targat e tyre në RKS dhe komunat me nomin më të madhja në Mitrovica e Veriu dhe Leposavici. Dërsa nga tër procesi prej vitit kaluar janë gjisej 4.210 konvertime të tabelave, bërit të ditër fetoshti si duke theksuar se, përveç letësirave financiare në afatin e kaluar, ne ndryshua me dhe udhëzimin administrativ në mënyrë që qytetarët tanë të, të komuniteti serbë në veri, të mund të regjistrojnë veturat e tyre me targat e regionit në të gjitha qendrat e regjistrimit të automjetëve pavërsisht vendbanimit apo vendqyndrimit të tyre. Si pas qeverisë Kosovës i tërkjë proces ka përqëllim, lishëmërin dhe sigurin në trafik. Qarkullimi i veturave me targa të tila është toleruar të rimëtani në veri, dërsa në zonat e banuara nga Serbët në juk të ibrit, ato ishin larguar nga përdorimi më shumë se 10 vjetë më parë. Si pas për logaritjeve të sektorit civil Serb, në komunat në verit Kosovës të banuara me shumë i Serbë, ka pasur e 10.000 vetura me targa këmë. Qështja targave këmë ka shkaktuar kriza në veri që quan në protesta, Dalin e sërbëve nga institucione dhe vendosin e barikadave. Tensionet në veri kulmuan më 24 shtator të këti viti me një sulm të armatosur ndaj policisë Kosovës, nga një grupi sërbëve lokal kumbet i vrar një polici Kosovës dhe tre sulmu e sërbë.